بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الله نفعلن درويم صلاة وسلامة ينفر تدر قوانتي محمد صلى الله عليه وسلم. في لويم كتسري تري تمن جيست دوك بو پرپيكت فرمزوه من غوظيمت پیغمبرت صلى الله عليه وسلم. Ashtu sigur se kemi paralajmëru, seria është trajtimi haditheve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sigurisht do të jetë haditheve të njohura, duke qenë se bazë e këtij shoqërimi do të jetë përmbledhja që i ka bërë Imam Nawawiu haditheve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, një përmbledhje të shkurtër të cilën të gjithë ne e njohim me 40 hadithet e Nawawiut. Pastaj sigurisht e dim se ato nuk janë 40, 40, po janë 42, 42. Ulemaja, dietarët e gjeneratave të hershme kanë bërë përpjekje me bërë përmbledhje të këtilla, e sidomos numri 40, 40 që e kanë përdorë si numër orientues, e kanë marë për bazë një transmitim i cili nuk është i sakt, nuk është autentik, po ja që disa edhe në të kalumën edhe tani, kanë thonë që për të nëzit për vlera të veprave të caktume, banë me u shërby edhe me hadith që nuk o sahih, që është daif realisht, edhe pra si frymëzim e kanë pasë një transmitim të atil. Ajo që është më rëndësi është se prej herët kanë fillu njerëzit djetarët është fjala me përmledh hadithe. Baza e këtyne haditheve, 40 haditheve, ka qenë para Nawawiut, rahimahullah, një hafizi hadithit i quajtun Ebu Amr ibn Salah, e ka bo një përmledhje për 27 haditheve. Pastaj Nawawiu ma vonë e ka bo përmledhjen prej, ja ka shtu edhe 15, i ka bo 42, e ka qujt 40-shja në bazat e islamit edhe në vlerat e dispozitave, ose regullat e dispozitave, edhe ka morë dhenë, dhe më thonë, fama e kësaj përmledhjeje, 40 hadithe në vlerë, është gjo shumë e vlefshme, po me e këqyrë kështu, nuk është gjo e madhe. Pastaj një, kjo përmledhje është bo subjekt të rajtimi për djetarve, më vonë, mas Nawawiut ka pas plot të atil që e kanë marë dhe i kanë komentu dhe i kanë zbërthuja ato hadithe. E një prej më të njoftunave, që është, si me thonë, gjithashtu si libër, është përhap shumë, që të quhet Gjemi Ulumi wal Hikem, për mbledhje e dijeve dhe e urtësive, ka autor Ibn Rajab el-Hambeliun, njënin prej djetarëve të hadithit, djetarëve të famshëm të hadithit, i cili në një mënyrë shumë shkencore, shumë akademike, i ka trajtu këto 42 hadithet e përmbledhura nga Nawawiu, por ja u ka shtu edhe 10 hadithet, jenë bo 52 edhe ka dal një libër i mrekullushëm. Edhe e libër ledzohet, trajtohet, madje edhe mësohet si referencë akademike në nivellet ndryshme në për fakultete, në për, do më thonë, edhe në për nivellet post-diplomike, për arsye se ka për një vend shumë dije, shumë të dhana në atë libër. Pastaj djetarët e kanë marë, kanë përpunu, kanë bo edhe verzionet shkurtume, edhe pse me bo verzion të shkurtume të një libri, për një mendë është sfid, po ja që njerëzit kanë bo, dikush ja ka qëllu, dikush ja ka qëllu, një prej atyne verzionive është këj libri që une e kam për para, do të shërbehemi me te për mos me ustërzgjat me librin bazë të Ibn Rajabit, i cili vëllimin e ka sa tre fishe i qëti librit që e kam unë për para. Si do që tjetë, shkurtimisht, Kjo ishte historiku i 40 haditheve me një informacion të shkurt. Pra ka fillu si 25 hadithe, Ebu Amr ibn Salah,
Nevemiu i ka bo 42 dhe e ka qujt 40 që ose qashtu është qujt edhe është njoft. Ibn Recepi Mavoni e ka shtu edhe 10, jenë bo 52. Nevemiu vlen me përmend, është prej djetarëve të hadithit, po jo vetëm të hadithit, prej djetarëve që fama e ti ka marrë dhen, ka jetu në shekullin e 7 të islamit, ka linë në vitin 631 edhe ka vdekë në vitin 676 të hijgjeretit. Dhe më thonë, ka jetu 25 vjetë. Ka vdekë si 25 vjeqarë, po është bo shumë i famë shumë me librat e ti, me punimet e ti, me përmbledhjet e ti, me shërbimin që ja ka bo hadithit posaçërisht, po edhe fikut edhe disiplinave tjera të dijeve islame, edhe sigurisht që pak kush e merr me mend që një njeri me gjithat kontribute, me gjithat famë, ka jetu atë shkurt 45 vjetë, si do mos neve që i kena kalu 45-in, në do këtë që janë kur gjo heqë. Po sa qërisht është i njoftun me këtë 40-in, me përmledhjen e 40 haditheve, po është i njoftun edhe me diska tjetër. Kush na e kujtan? Në uvi është autor edhe një libri tjetër të hadithet, shumë të njoftun. Ashtë Sahihu i Buhariut, e i Muslimit. Riyadhus Salihin është përmbledhje prej 2000 haditheve që subhanallahu nevevijut Allahu i ka dhënë shumë sukses në përzgjedhjen, përmbledhjen, renditjen në domethënë renditjen edhe vendosjen aty në haditheve në kapitoj edhe ai libër pothuajse prej asaj kohe deri sot pothuajse s'ka shtëpi muslimani në dunjë që nuk është prezant. Edhe pothuajse s'ka gjuhë cilën e flasin muslimant e që nuk është i përkthyer. Ashtë që shto apo jo? Mirë, kjo ishte një parathanje e shkurëtër, e di që na morë pak kohë, po menoj që për informacionin tuj ishte nevojshme. Hadithi i parë të cilin do të fillojmë të trajtojmë sonte, sot me lejnë Allahut fuqiplotë dhe inshallah do të na i marr dy takime ky hadith, edhe pse vlera e tij edhe domethënia e tij është shumë e madhe, po megjithatë mendoj që është e mjaftueshme në dy takime me e trajtu. Hadithi është autentik, e shënojnë Buhariu dhe Muslimi, ndërsa e transmeton Omeri i Biri i Khatabit. Unë këto shprehjet e shënojnë edhe e transmeton, i ndaj nëse e keni vrejtë, e shënojnë, e kam për qëllim për ata autorët e koleksioneve që e kanë shkru hadithin, e kanë gjitë në liber. Ndërsa kur tham e transmeton qaj që e ka dëgju, hadithin prej kujt? Prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja u ka përcjell pastaj aty në gjeneratave tjera dhe janë rendit transmetus njëni pas tjetrit, deri te autori i koleksionit. Pra që kjo hadith transmetus e ka Omerin të birin e Khattabit. Pastaj prej Omerit e ka transmetu një tabeni, quajtun Jahja ibn Sa'id, prej ti një Muhammed ibn Ibrahim e Tejmi, prej ti një Alkame, janë dëvërtet Alkameja prej Omerit, Ibrahim e Tejmi prej Alkames, edhe Jahja ibn Sa'id prej Ibrahim e Tejmi. Dhe më thonë, katër transmetus janë në mes Buhariu të Muslimit, edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe vetëm që kjo është rruga e sakt. Ka transmitime edhe prej personave tjerë, po asnjëherë nuk është e sakt. Neve na mjafton një rrugë me konë e sakt, por me qenë hadithi sahih edhe me qenë hadithi i njoftën. Nëse hadithi transmitohet prej rrugëve të shumta, më tepër se tri rrugë, edhe të gjitha janë të sakta, çaj hadith quhet mutawatir. Mutawatir dhe në thotë, aqë shumë është transmitu, aqë i njoftën është, sa që është e pamundun edhe logikisht, edhe realisht që kretë që ata njerëz meron në ujdi për me thonë diçka që sashtë. Për që ata i thojnë mutawatir, Kurani komplet, prej A deri në Zha, ose prej Fatihas deri në Nas, është i transmitu mutawatir, ndërsa të hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka hadithe që janë mutawatir, ka hadithe që nuk janë, po edhe ato që nuk janë, do në thëmë vlerësohen si mbas saktësis, sahih, hasen, daif,
që ulemaja i kanë nejtë gati kësaj pune për me e regulu hadithin. Nërsa hadithet mutawatir krejt janë sahih. Kë hadithit që e kemi ne me shiku ka ana formale e transmitimit nuk është mutawatir. Po me e këshyr ka ana kuptimore është mutawatir. Për arsye se shumë ka gjetë shpërndarje, zbatim në mesin e umetit, prej generatave të para, prej të këtë gjitha generatat, ma mirë me thonë. Cili qenë ka kjo hadith? Hadithi cilën e transmeton Omer radiallahu anhi, cili thatë, e kam dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam duke thonë, innama al-a'malu bin niyat, wa innama li kulli imrin ma nawa, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه شكو تيكستي حديث الاوريجينال درسا كوبتيمي إنما الأعمال بالنيات تونيديني بركثيمن veprat vlerësohen sipas njëtit ose veprat cilësohen sipas njëtit ose me të vërtet, veprat vlerësohen si mbas njëtë. Por menimin tem, kuptimi ma i sakt, duke qenë se e kemi këtë pjesë zënë innema, e që në arabisht e ka një kuptim të veçantë, për këthimi em do të ishte, veprat vlerësohen vetëm si mbas njëtë. Ashtë një loj kufizime, dhe më thonë, përmendet diçka, edhe përjashtohet çdo gjë përveç asaj. Veprat vlerësohen vetëm sipas njëtit. Fjalia tjetër, apo më mirë me thonë, sipas njëteve, se njët është shumësi. Pastaj fjalia tjetër, o innama li kulli imrin ma nawa, dhe se cilit njëri nuk i takon përveç se ajo që e ka pas njëtë. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله e ai njeri apo kushdo që shpërngulja e tij ka qenë për Allahun dhe dërguarin e tij ajo shpërngulje dhe ai hijrat do të llogaritet për Allahun dhe dërguarin e tij ndërsa kushdo që shpërngulja e tij bëhet ose hijreti i tij bëhet për dunjë çka do të qoftë prej dunjas për të arritë ose për shkak të ndonjë gruaje për ta martuar atë, hijreti i tij do të llogaritet sipas asaj që ai e ka pasur ndërmend ose që e ka synuar me hijretin e tij, edhe çto përfundon hadithi. Mund ta keni dëgjuar edhe ju ose më mirë para kësaj të them te puna e përkthimit, unë ja u kam dërguar dikujt në grup atë një përkthim të këtyne haditheve, e që është mirë me e pas parasysh edhe me e konsultu, se është letë me e rujtë në telefonat e juj, po kësha pas qef gjithë njëtë të ledzoni për këthimin, ose të mani hapun, dhe risa po e trajtoj unë, që nëse ka ndonjë ndryshim në për këthim cilin e bëj unë, mirë është me majtë shënime, ndashit, një omartë menja. Mund të keni dëgju, një ngjarje e cila rrëfehet e nga njëherë e lidhin njerëzit me këtë hadith edhe i thonë si kur ajo që jemi mësu kur po flasim për ajetet caktume po themi shkaset ose shkasi i zbritjes ajeteve caktume që i thonë sebebun nuzul edhe hadithet nga njëherë kanë shkas i thonë shkasi i thonjes së hadithe përmendët një ngjarje e një burri i cili e ka lyp një grup, një femër, për me u martu me te, e ajo duke qenë se ka bo hijretën në Medine, ajo i ka thonë, veç nëse bënë edhe ti hijretë, mund është mu martu me mu, se për ndryshe, unë prej Medines nuk lërgohna. Edhe aj, musliman ka qenë edhe aj, gjithësëse, u që edhe aj ka bo hijretë, Allahu e dinë që farë njëti ka pas, mirë po ma vonë, ajo është, se e gruja është qujtë Ummu Qais, e këti i kanë thonë muhajgjero ummi kajs, muhajgjiri i ummi kajsit. Edhe kjo sinxarje rëfehet
Dietarët thonë se sinxarje, transmitimi I saj është autentik, është e sakt edhe e vërtet, mirë po livjen me këtë hadith e kam bo gabimisht njerëzit. Dhe më thonë slivët me këtë hadith, nuk e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith për shkak të kësaj nxarje. Nxarja ka ndodhë, hadithi është thonë në rrethonat tjera, edhe nuk lidhët do e mos me do më thonë me atë nxarje për cilën fola. Hadithi, sigur se thash, është prej haditheve më të përhapuna, më të pranume edhe në mësimet e muslimanve, po gjithsesi duhet jetë edhe në praktikat e tyne, është I përhapun gjithashtu edhe në shumicën e koleksioneve të hadithit, në shumicën e librave të dietarëve të ndryshëm, Buhariu, rahimahullah, kush e ka lexuar sahihun e Buhariut, këtë hadith e ka qitë të parin. Ani pse e dini se sahihu I Buhariut është I ndamë mes tjera është edhe në kapituj të ndryshëm, mirë po e ka përmend të parin përshkak të rëndësisë dhe e ka bo si kurse me qenë një parathanja se një hyrje në koleksionin e ti. Këte në base e ka bo Buhariu, Allah e më shiroft, të Buhariu më lejoni të them edhe një gjo. Djetarët e kanë, e dini, koleksioni më I mirë I haditheve të sakta. Është sahihu I Buhariut. Masa një vjen sahihu I muslimet. Këto të 7 dykë përmledhje të haditheve, ata s'kanë shkru kur gjo. Veç hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në mënyrë sakt transmetume I kanë përmledh. E koleksioni I Buhariut, pra hadithin e pare ka hadithin e njetit, innem el amalu bin njat. Po gjithashtu edhe ndarjen e haditheve në kapituj, edhe sidomos titullimin e kapitujve që e ka bo Buhariu, sot mahniten djetarët edhe studiusit e hadithit. Edhe ata cilët merën me sahihun e ti, mahniten qëfar inteligence edhe qëfar dije, edhe qëfar largë pamësie ka pas, thjesht vështu e këshyra dhe mënyra se qysh I ka titullu kapitujt e ndryshëm Buhariu, Allah e më shiroft, në koleksionin edhe në sahihun e ti. Si do që tjetë, hadithi pra ka vlerë të këtil përshkak të temës që e trajton, e tema ka rëndësi përshkak të njetit, motivet, përshkak të asaj e cila e vënë në lëvizje njerion, edhe përshkak të asaj që si piknisje për një menda shumë e rëndësishme njetën e se cilit edhe në veprën e se cilit, po piknisje e cila nëse është e mbarë, ajo vepër do të vazhdoj me mbarësi deri në fund, e nëse Zotin arrujt nuk është e mbarë, atër ajo vepër sa do që formalisht mund duket me vend edhe e rëndësishme, po nuk, sidomos tek Allahu foqi plot, nuk pranohet. Për atë arsye, disa prej dietarëve duke e trajtu këtë hadith, kanë thonë sikur të gjithë kapitujt e diturive të ndryshme, të lloj-llojshme të islamit, të renditeshin, e të rregulloheshin, e të strukturoheshin. Ka thonë që kjo hadith do të duhej të ishte në krye të se cilit kapitull. A flet për besim, a flet për dispozita, a flet për këte, a flet për ate, thot këtë hadith do të duhej me e qitë në krye të se cilit kapitull dhe në krye të se cilës tem. Gjithashtu ka thonë I njeti djetar prej generatave të hershme, pra kjo është Abdurrahman ibn Mehdi, thot ajë që donë me shkru liber, thot në vend parathanjes le të qetë hadithin, innem el a'malu bin niyat. Pse është bo një trajtim I këtil, përshka këse simbas djetarve, pra po flasim për djetarë të hershëm, Imam Shafiu, Imam Ahmedi, Ebu Davudi, e kështu me radhë, e kanë bot deklarime për këtë hadith, e kanë logarit këtë hadith,
Për shembol, Shafio, Rahimehullah, ka thonë që kjo hadithi I njetit është një e treta e fes. Para me ndo, hadithi I njetit, vesh hadith, vesh një hadith, një e treta e fes. E ato dy treta tjera, besim me regula e dispozite, shkoje, hajde, anej e knej, dhe po thonë të gjitha këto, thotë një e treta e fes është hadithi I njetit. Kështu ka thonë, ka deklaru Imam Shafio. Imam Ahmedi ka thonë, Islami I ka tri baza. Islami I ka tri baza, tri themele në hadithe. Dhe më thonë, bazat e islamit ngriten mbi tri hadithe. Imam Ahmedi e ka definu halama qartë. Imam Shafiu ka thonë, një e treta e fes është në hadithin inna me l'amalu bin niyat. Pa I përmenda të dy treta cilat janë. Imam Ahmedi po thotë, bazat e fes janë të ngritun mbi tri hadithe. Edhe e ka përmend hadithin e parë, El-a'malu bin-niyyat, këtë hadith për cilin jemi duke fol, e ka përmend hadithin tjetër, men ahdathe fi emrina hadha ma lejse minhu fe huwa rad, që është hadithi që e ka transmitu Aisha radiallahu anha, prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thot aji cili shpik në fen ton diçka, që sësht prej saj nuk pranohet, edhe e ka përmend Imam Ahmedi si hadith tret bazik të islamit, hadithin, El halalu bejjinun, el haramu bejjin, halali është I qartë, edhe harami është I qartë, en mes tyne ka gjanat pa qarta, një hadith që, inshallah, dhe të trajtojmë në të ardhme. Pra, Imam Shafiu dhe Imam Ahmedi janë të mendimit se tri hadithi janë baza e fes. Ebu Davudi thot, katër hadithi janë baza e fes, edhe ato katër hadithi I përmend, thot, gjithqysh, el amalu bin niyat, e përmend el halalu bejin vel haramu bejin, halali është I qartë edhe harami është I qartë, e përmend gjithashtu hadithin I treti më e mira e islamit të cilit do njëri është me e braktisë dhe me hek dorë prej asaj që nuk I hynë nu dhe nuk I interesan, edhe hadithin e katër që e përmend e Budavudi është hiq dorë nga dunjaja të të doj Allahu dhe hiq dorë nga lakmia në atë që kanë njerëzit do të dojnë njerëzit. Mirë, e kemi para pa kohën 20 minuta për trajtimin e hadithit, për ndalemi këto, vazhdojmë me lena Allahot sot një javë me pjesën e mbetur ose me trajtimin e pjesës tekstualit hadithit. Allah ju shpërbleft për vëmendjen. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك